Përshëndetje tonëve, mirë sardhët në vlogin e parë me 1 janar 2018. Këto, unë këtë video e këmë bo promë, zakonisht qdo video e bojë një ditë ma për para. Sot këllë me pa që është Hamza këmë festu vitin e ri, dhe po shkoj për marë me njërë në dhomë teme, diçka është të bo në kompjuter, për marë po shkojmë për blimë për tarde, dhe po krymë në i punë, të në ma vonë për vitë rikë qyrim, që të kena balkonin dytin katë piktuj, dëna mi gjujtë. Kejt petate që ka, po nisëm aty mranda në dhomë të une. Që e të bo, Hamza? Që e të bo? Pse? Të e qërë shukin, ha? Që më kesh, kore? Ha? Që një? Shukin të e qërë. E pse për qërë shukin, a ti se kjo është jetë bërë i lëllët? E ti, bo, që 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 Ti nuk ka flen? Oh! Që... A njëtë sa ka bimi, që më të me u gjithë një ka bimi? Ajt, mujsh? Kishë në kjo e ka haku dikush kanë qanë e jelin? Po? Që? Ti më gjithë ka bimi të tina? Sa shenë? Që, një tube të në shu që kjo? A për shenë një tube e ka në shu? Një tube e ka në shu dikush? Kada, po qo më mblebe? Shukria! Shukria jakri! Tu se s'kom koh, hec! Qa ki mëre? Hec se s'kena koh, s'kom mblej petard, a mundem mi blej kajt petard për 2 euro? Ma se t'je gishtin. Qa për qfar petard për du me blej? Ajma li për njim, njoj që... Qa si ajma lija që i thonjt asit trekonsha me asit fetilin? Trekonshi? Po? Shejtanit. Treko që i shëjtanit edhe po të mi kërsit, a? E, ma mirë më dhe 20 sopa që si në 1 euro qysh, edhe ma shumë kur një BUM BUM! Qysh? Ma mirë më dhe 1 euro qysh, 20 sopa. Hadë blej, qka dur, qa ka që tu? Zdi qa ka. Jingle bells, jingle bells, hec po shkom, hec. A për vesh i matikat? Nga qka dush ti? Po qysh me vesh, pes. A mama unë... Ja, unë për të përveqë. Qa e vërë, që e kështë. Qa, që. Qa të përveqë? Ha, në di qka të siti. A, shumë kja rriti. E di se shumë për juve ma kini marri nati, se ku pja gozë vë Vladimirin edhe jeni mbet prom pa dhurat, apo së kote. Po unë e kom një surpriz për juve, në qëtë vetë. Dënë me marrë tur në për Kosovë. Për shambull, ku me thonë qëtë vlog nesër, po shkojmë Gjakovë. Nora që ka që mu taku që tu edhe të qyrim sa po mjedhëm edhe bojmë një vlog. Tëna një ditë e bojmë po shkojmë Prishtin, po shkojmë Prizran, po shkojmë Mitrovic, po shkojmë edhe në për qytetet Treja, Tjera, Ferizaj, Gjilan, gjithë ka dëna me shku. Une Hamza. Edhe në Rrugov. Edhe në Rrugov, gjithë qysh. Duhet me bo një vlogur në ti sa ma shpejt me shku në Rrugov ne. Po. A ka anime, a e kun ti, a pa të bor? Po, ka, në bogi ka. A din qka? Qka? A ki pa filmin Grinch? Ja, apo e di. Qka e din? A i sedan vitneri. Vitneri, ja? E ku i shkrejt? A të shkojmë qështë ku i shis? E ca e. Ti janë dalim, ka dalim, ka dalim, ti janë dalim brejlë një qëtu. Se s'ban që tu mu të me botrit që tu në ma halvës, na duhet me botrit. Ka dalim. Ka dalim. Ka dalim. Bit, bit, qynë ka kam, la prit. A mund është me mbri? Hajt, ka dojnë. A do me të një mune? Do me të një mune ti të në angre. Prit, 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 kap t'i une të në ti kërej, se së mune është. Mbaj sa. Mbaj. Dhe kap t'i. Fatam të e shajze. Shajze. E kap. E kap. Ja, mbaj. E kap. Prit, prit, mbaj, mbaj kap. Dze. Kërej. Dze. Dere, alë tjetëri. Lëshoj ashtu. Et, ikër. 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 Hadë ko, hadë senteri e krejt. O fro, ka përshkojmë, me blje pëtardeje. Po.
5 euro po t'i jepi për petarde. 5 euro po. A u kry? A me di ma dinamita krejt. Dhe i qa dushti për 5 euro, a mo deri në 12 sati s'kimi gjujt. Po. A e dini ju që me që ka plagos Babadimin e ka myt? E kom qo? Unë e jam Babadimri. Qa është gafin kom e qërës 70 euro. Gafin dhe me qërës ta? Gafin. A dhe po shkën tje që në pare. Te du me qërës gafin tje? Se Babadimri. Ti Babadimri, sa pare mi a qu? 70 euro, pojko. Gafi, qësa është përshkrujmë dhe të na i qënë këto kontën, numërin e kontës edhe pjaqëm 70 euro. Bashkë, aj, po shkujmë bankë. Ta na përshkojmë problem që si petarde edhe përshkojmë shpe e presim vitin e ri. Pa kartelin, qëllë ma derën? Qëllë, qëllë? Nga shpe? Qëllë ma derën? Hin, hin, hin! Hin, hin, hin! Shtini kartelin brenda! Shtini, shtini, shtini! Shtini, shtini! Që para, shpe tash, tash duhet transfer fundesh, që ashtu? Edhe transfer në kartelit tjetër, tash... Tash të japim na numërin e kartelis qitu edhe kur japim numërin e kartelis gafit e qojmë vazhdo edhe duhet të gafit më shku pare 70 qitu, shpejt 70, 70 70 edhe shko vazhdo qitu vazhdo pritni gafi, uri me viti ri isha dhe jarë qitu mirë ju Dëshironi të razinë dhe jo Mere kartelin Qa ashtu A i bone, a i qove një ejt Thuj uri me gafi Uri me gafi Qëtu pas ka gjithë qka ha Hajde pu i mranda Që ku delta, ka zi ku delta Që delta që Ofër shpisi kemi qëto qërë ton kjo dugoj Qa ki blek shtu Qa blem Nishe Nishe po Nishe E qëto, jo na majlija qka janë Po ato tre konë shë Edhe kena blek dinamita Dinamita A din se muj me ndreq pi që saj në njënës me kërsit krejt kjeri me ta që unë hava Hak, a e din? Hinë mranda në kjerë A po me lërë mu me kërsit pi që atyt Njo Njo Vështë që pri që saj një ishe Jo, unë e shkojmë ma vonë blej raketa Ha, që e ka ndres brelin o pet Në li dritat Tut, mi hi o pet me nalë brelin Kam za brelin e ka ndres o pet A përshë? Për të shkojmë shpejt, të shkojmë me shku shpejt, visë të parkirohet, isë të kërë. Lej, lejnë që të shpejt, a me jelë që dinamitin. Që e mërë një, më kallë, një dinamit, e mërë një dinamit me oqë i të bërë kërë ove. E së në alë edhe një arpet, isë alë mund është në mbri. Edhe gjuja u tëna dinamitin që të ofër, më isha shtëj së krej. A mund është me mbri tash? A mund është? U kry vitiri për juve Gjajo, lëshrejo ishtu Lëshrejo ishtu Lëshrejo ka dalë Jo, jo, që tu di ka gjuve, që aty Haj Haj Lëshrejo që aty Ik, ik Ik mranda tash Ik Ik mranda, ik Ho, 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 ho Po s'ki nevoj me qitë telefon aty Fol Hamza, që e ti bu... Kuj e kafi! O, meci, që të përqelë të ati? Hamza, që fa... Që e vala? Adin, mirë ti. Adin, se me... Adin, se meci e ka vroa Babadimin. Po, e ti e, po. Po, aj Babadimin kon fik. Unjë Babadimin për një me. Po, edhe qëtash? Me maj Babadimri. Qëre banken, ej? Shko qëre banken. Të kam falin e 70 euro Për vitë ri Po? Po, për vitë ri Majte, shumë amza, ti e Babadimri kësa i vitit, da? Po O, të razërme në amza, majte, shumë Qire banken edhe lejmëro ma të kanë orët paret Adin, pëse ti kom që paret? Sa mi ke që? 70 euro, adin pëse? O, pëse amza? Se youtuberi ma i mirë shqiptar O, majte, shumë, edhe ti bashkë njësove keni më po ma të mirë të Kosovës Normal Hajde gafi, tung njerë, ej Tung Aj, pa njerë në shumë, ej Aj Tung Kushës nga kam bejt tjetër, po përveç me festu vitin e ri edhe shijem përvi tri hesta shpejtojmë kohen Në të poshtë është të tamë, ta Ta shkojmë edhe në poshtë
Oh, Andrito! Chega às frias! Ai, Anísio, moralho, olha eu! Urimi di tiri, oj ndryt ma pështi! Po? Jo, mora që po. O, po. Ty më dhe që. Edhe 3 minuta. Ani, urimi ma pete bëj. Calma, não sou nada, não sou como juiz. Që kjo dita e mramë të 2017-ës edhe i kena 43.000 suba 43.500 suba tash sot kismet një vjetë këshyrim sot kena mi pas po mendimin e juj mujshim my afrubile ofër 100 mishit fajmë dhe që përcilni shqimi dhe nashme